mai e Cil masuri Cem kem se Moi marge Na e macis Tu ia cangas Ciobanis Sarove don grosi E pa Pur plan vera Iste na pristina Une disi Du cangă pa Me këtë atmosferë të bukur muzike pra, në fakt do t'ju ftoj të gjithve që të ndiqni koncertin që do të mbaj Kastrio Tusha dhe unë jam këtu në studio me të, mirë se erdhën në studio me mua, së bashku me dirigentin Oleg Arapi, të cilët do të mbaj një koncert me datën 6 mars. Datën 6 mars, me rastin e festës së nënave, 8 marsit, gruas, në salën e liceut artistik, Tonin Arapi. Tonin Arapi. Ndërkohë që kemi dhe djalin e vogël i cili është pianist, Hayden. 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 Po. Apo jo? Po. Hayden Musaraj. Po. Po ju çfarë do të luani në koncert? Unë do të luaj një jazz që ka emrin Rock and Roll. Rock and Roll. Po. Në piano? Po. Ah, sikur të kishin një kemi piano surprizën e mbrëmjes. Kishim parë pak djalin se si luante, do ishte shumë bukur. Jam burgjelos, sepse kemi pasur në disa koncerte Haydenin. Edhe une, Josif Gjipali, e shumë artist tjerë, dhe kur dil të kyna i merte Duart Trokitjet, publiku, i ka nga gjyshit. Aha, kush është gjyshi? Agron. Agron. Agron Musaraj. Okay. Një gjysh i përkushtuar për nipin, si gjithë gjyshet. Besoj, a i të ka futur në rrugën e muzikës, Hejde? Jo, babi jo? Më ka futur, babi. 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 Po. Se babai vet i ka rënë dha i pianos, kështu që... Po dhe ka një profesoresh të mrekullueshme. Fatmira Keta. Profesoresh Mira Ketën, që kemi kolege të nderuara atje. Okay. Ne kemi edhe një soprano atere... shumë të mirë. Po. Që të flasim pak për koncertin, po, sepse tani flatë keni ardhur. Është një soprano e mrekullueshme e teatrit operas, një zë shumë i bukur, un kam pas rasti të deputoj shumë herë në koncerte me atë. Dhe kemi një program përshtatur aq bukur nga maestro Oleg Arapi, i cili na bëri prezent, do na bëj natë mbrëmje dhe me ftesën e tij, me organizimin e tij. Unë kam pas shok klasë dhe është kënaqësi dhe krenari që e kam në krah. Është një personalitet në fushën e muzikës. Ju e keni pas vetë në radio televizionin shqiptar dhe rinja. Po, Olegu ka qenë disa herë i ftuar im. Dhe program. Programi është përshtatur për atë mbrëmje, me rastin e festës së nënave. Aha, dhe këngët dhe repertori që dhe repertori është një hartë geografike ku pothuajse gjithë ato këngë birës na krijuan nostalgji sepse personalitete që e kanë kënduar me Big Noin, me gjithë kolazhin që transmetuam. Po shumë muzikor. Shumë artistë që vërtet kemi kohë nostalgji nga përmbledhja e kolazhit. Po më tepër mund të flasi tani organizatori. Oleg, me thënë drejtën, kuptohet që dashuria për nënën është një dashuri e pakthyeshme dhe jo e dytë. Është gjithmonë dashuria e parë për njeriun dhe me thënë drejtën, Kastrioti është një nga ata fëmijë, domethënë që thoshë, unë kam mik, kam shok dhe di dashurinë e Kastriotit për nënën e vet deri në fund. Dhe kuptohet kemi bërë një koncert e kemi përgatitur me zemër për të gjitha nënat tona, për nëndetën, për gjitha... Për maman tënde, për gjithë nënat. Për gjithë nënat shqiptare. Edhe me të drejtën, jemi munduar, si shala dhe Kastrioti, të bëj një repertor sa më demokratik, me muzikën më të mirë, pikërisht që i dedikohet nënës, që i dedikohet jetës, që i dedikohet asaj nënë që ka ndërtuar të jetë. Sepse nëna është ajo që në fund fundi lind fëmijë dhe krijon jetën e cila ka vazhdimësinë. Është vërtet. Është një shprehje në popull, më ka pëlqyer shumë për nënën, që ka dije sakrificat e saj, të mban 9 muaj, të lind, të rrit, të ushqen, të mbron, pra të gjitha gjërat. Dhe një shprehje e bukur Oleg për ta mos ta ndërpres është që Zoti nuk mund të shkonte në çdo shtëpi dhe në çdo njeri. Prandaj dhe krijoi nënën. Solli nënën. Si pjesë. Shumë e bukur. Është shumë e bukur. Dhe menduam me fjalë që të organizojmë një koncert që për të qenë pa koherent këtë organizon në Simfo Art këtë koncert dhe kuptohet me mbështetjen e padiskutueshme të bashkisë Motorwells Zurich edhe të mbështetjen e dhomës notereve të Tiranës, dhomës kombëtare
Kuptohet që është një koncert. Ka dhe këngëtar të tjerë? Është Renisa Laçka, e siç e thaje Kastrioti, është një këngëtare jashtëzakonisht e mirë, një këngëtare e cila së bashku me Kastriotin edhe bashkë kemi performuar disa herë, nuk është e parë ky bashkëpunim i Kastriotit e Renisës. Është soliste teatrit operës. Është ideja juaj Oleg që e bashkove të dy këto? Shiko, unë Kastriotin, siç e thaje, e kam mik, po pavarësisht mos harron që Kastrioti ka vlerë të pa diskutueshme si tenor, si një këngëtar që ka lëvëruar të gjitha në llojit e muzikës, duke filluar nga ajo operistike, kur ne kemi mbaruar Institutin e Lartë Parë, që e konservatori, që ai filloi të punonte në operë, pastaj po kështu ka lëvëruar në mënyrë perfekte muzikën popullore elbasanse, që ka lënë dhe gjurmën e vet, do thosha pikërisht në zhanret të cilat e ka lëvëruar. Dhe sot është një ndër ata këngëtarë të cilët admirohet kudo në botë. Si nga, dhe nga shqiptarët në Shqipëri, po dhe shqiptarët kudo në botë. Mos harroni që Kastrioti është një këngëtar në 20 të shkëlqyer të mrekullueshëm. Ne kemi bërë edhe tjetër koncerte me Kastriotin dhe jo vetëm shqiptarët, por edhe të huajt e kanë vlerësuar vokalin e Kastriotit. Pa diskutim, ajo është. Miqtë tan italian, Kastrioti e di shumë mirë. Edhe kudo në botë. Ai ka performuar kudo, që nga Seulje, në Amerikë, në New York, gjithandej. I ka lozur edhe kuptoja që është një personazh. Pak herë faktikisht Kastrioti angazhohet këtu në Shqipëri, ë, nuk është se vite, po. Duke qenë se je gjithmonë angazhuar jashtë në diasporë, po edhe me aktivitet artistik. Po, ky është viti i parë pas sa kohësh. Po thuajse u bë një periudhë që jemi një periudhë gjatë që jemi në skenë, që me emrimin si solist pranë teatrit operas, me ato premierat e me tjere, edhe angazhimet pastaj të, si që tha Olegu, me repertor të ndryshëm, si dhe lëvizjet me koncertet. Them që do tjetë një mbrëmje e bukur, me atmosferë, publiku mund të knaqet, hyrja është e lirë, duket, është e lirë. Kastriot. E falenderojmë bashkinë që po, sigurisht. Ja, i tha Olegu. Mund të themi që vërtet na ka mbështetur. Jo, dhe Olegu nga ana vet, unë po e falenderoj nga ana ime për aktivitetet që vërtet ka qenë pranë nesh. Kam një pyetje të tenor, sigurisht, Kastrioti. Nuk e je fokusuar vetëm në këngën operistike. Do me thënë, ka qenë një zgjedhje ndoshta shumë e zgjuar, mendoj unë, për mënyrën se si e ke qasur vete në treg, duke kaluar në dekada të tëra. Është vërtet, do me thënë, po dhe periuda që unë ka zanë, ndoshta mosha. Do me thënë, një tenor që reziston kaq bukur në teren, duhet thënë. Unë jam bërë lojtar për kalçeto tani, jo për fushë madhe, por ama 10 vjet nga 88-a deri kur e marruam Oleg 88-ën, 89-ën, 10 vjet unë kam qenë solist pranë teatrit operas dhe kam pas nderin dhe ne tiem kra të mëdhenjve tan, ata që kanë mësuar. Po jo gjithkusht që ka dalë nga i teatri, ka dalë. Dhe i kemi pas premierat e operës Peshkatar të Perrave me Paljaça Lekin, me Traviata Alfred, me Dot ke opera Amerika, me Dasma Arbreshe, me operetën Pajat Nikola Zoraqit, e shumë aktivitete tjera, do më gjera me skena nga opera, me artisë si unë, vërtet, i kam pas nderin t'i kem kra, me profesorin t'i martisin e popullit Gajo Çako, me Ramis Kovacin, me Hysen Koçin, me Rushdi Karajn, me Edit Mjalin, kras pasaj dhe artistëve këtu në Suzana Frashrin, artistë. Kështu që ato periudat bëshligje, 97-a e këto, unë kam gjetur vetën. Me kuptimin që shansi matë lindur në i qytet në Elbasan, ku jam edukuar me muzikën populore të qytetit Elbasanit, Mëzyr, Bodin, Leksivinit, Mëzërat e Zenave, të Bertafanit, e shumë artistëve tjerë Elbasanas, e me thënë të drejtën, ose prek serenatën korçare që shkon për zërin e tenorit, e shumë veta e din, ç'ne me korçën ti. Kupton, mirë po, unë lindur në atë qytet mrekullueshëm. Kështu që ajo periudha pasaj lufta e Kosovës me një grup artistësh, pra duke mbledhur homazh dhe duke mbledhur ndihma për popullin e Kosovës, pra gjitha këto aktivitete kanë qenë. Po ne thash, mbrëmjen më të bukur, do më surpriza e mbrëmjes Oleg, kush do të jetë? Kush do të jetë? Ai 7-vjeçar i vogël aty, që deri më sot, që do të luajë në piano, nuk është ndalur, ka një memorie fantastike, apo jo? Po, po, e pregatisim neve. Ka një memorie fantastike, gjë që e bën, që ai të mësoj shumë shpejt dhe për një kohë shumë të shkurtur, të jetë i Zotit të dalë në skenë, dhe kush e di çfarë mund të bëj pas një viti.
Ne kemi, dhe si do të kanalizojmë të muzika klasike? Ma thuaj pianist. Pianist. Pianist? Po. Ke ndonjë të famshëm kështu, të pëlqen dikush? Po. Po? Lang Lango. Lang Lang? Nuk e dëgjova, edhe një ngrepa dhe. Lang Lang. Lang Lang. Lang Lang, ah. Ky luan dhe pjesë moderne. Pa tjetër, shë besoj do t'jërë si ajo. Ka përgatitur ajo mësusja që kemi, krenarie kemi. E duam shumë apo jo? Të nisësh kaq i vogël me dy emra të mëdhenj të muzikës, e di ç'do të thot apo jo? Jo. Nuk emocionohet shumë. Ka kënduar dhe me tre tenorat në koncerte, me të madhin Josip Gjipali, me mua, me një tenor tjetër spanjolla. Do bësh një artist botëror, ndërkombëtar. Po. Po. Ta bëj një pyetje? Ke emocion kur ulesh atje te piano? Jo. Jo, bravo. Ska unë e kam parë, po ta marrin vesh. Okej. Okay. Mirë, atëre për t'i dhënë edhe këtë mbylljen, si thuash, bisedës, sa do të zgjas koncerti, sa është planifikuar? Është planifikuar diku te 1 orë 10 minuta. Një koncert se do të thoshja omazh për nëna tona dhe kryesisht do të jetë ritmik besoj. Po, me repertor të bukur, do të jetë zgjedhur me shumë me këngë vetëm shqiptare. Mama, do të jeni aty në sallë? Mama perspektive apo janë ata që kanë gjallë e para herë, edhe ata që kanë gjallë bëre mirë ti marrin nënat e të vinë të ndëgjojnë një program të bukur. Kuptohet që është një koncert që jemi të bindur në nuk diskutohet fare që ka për ta kënaqur jashtë masë publikun, jo vetëm nga repertori i bukur, por edhe nga ata që interpretojnë të repertor. Jo më kot Kastrotin e kanë versuar në maksimum duke dhënë titull të ndryshëm nga presidenti i Republikës, siç është mjeshtri i madh. Dhe kjo është jo, është një vlerësi normal, do thosha dhe real për një artist. Por nënat kemi borxhe të gjitha. Ndjen Kastrioti ndjen pa mbështetje. Vetëm ftesën dhe organizimin ne do të ishim prezent. Kështu që unë të falenderoj me gjithë zemër që na bëre ftesë për këtë lloj koncerti, se secili i këndon nënës vet. Okej, dhe pyetjen me qënë se e bëra, dhe më thëmë do e doja për gjigjen, i ndjen vërtet këto tituj, apo je modest në tituj që je ke marrë? Êshtë ka që modest, sa më mbylli mua, që nuk desha që ta dhja si alë. Me thëmë të drejten, Olegu, unë të falenderoj me gjithë shpirt për fjalet, por profesioni jonë, kështu është pak privilegj, është evidentohesh nga të tjerët, bësh njëri publik. Problemi është, puna është sa do të rritet mendja ty, sepse e fundit fare dikush mund të jetë me profesion këputësar, mund të jetë çfarë mund punëtori thjesht, por dhe ai ka vlerat e veta, dhe ka zanatin e vet, dhe ai duhet vlerësuar në ato formate. Kuptoma ka seriozin, por si natyrë shqyrë zoti, deri tani kemi qenë me kam në tokë. Kështu e mbylli, me kam në tokë, pra. Shumë bukur. Okej, faleminderit shumë që ishit në studio me mua dhe juroj shumë suksese në koncert. Miqtë dashur, kjo ishte edhe pasdita për sot. Bashkë do të shihemi sërish nesër në transmetim të Drejtë për Drejtë, këtu nga Radio Televizioni Publik Shqiptar, me mua Gerta Gixhar, miropafshim, deri atëherë.